Jemi përsëri së bashku, në fakt janë mbyllur provimet e maturës edhe për këtë vit, por ka ende punë për maturantët. Sot janë procedurat e regjistrimeve, sa fat kohor ka, cilat janë datat e regjistrimeve. Të gjitha këto përgjigje do t'i marrim tani me zotin Arjan Xhelaj, drejtori I rrjetit akademik në Shqipëri. Mirëmëngjes, mirë se erdhët zoti Xhelaj. Mirëmëngjes. Shumë kënaqësi të kemi këtë mëngjes në studio. Janë mbyllur në fakt provimet e maturës, por nuk është mbyllur akoma procesi regjistrimit, që maturantët duhet të jenë ende të vëmendshëm dhe vigjilentë. Si do të jenë procedurat e regjistrimit për këtë vit? Janë njëtë procedurë që ke qenë çdo vit. Okay. Studentët, maturantët që do të jenë studentët e arshëm, në përfundim të maturës shtetërore, kanë rezultatet e tyre të maturës dhe tani ka filluar një proces që se themi procesi verifikimin tyre. Portali e Ullbeni është hapur, se cili maturant mund të logohet me ID-në e tij, numërin personal dhe numërin e maturantit. Të shikoj këndin e tij të maturantit dhe aty mund shkarkoj edhe një mandat pagesë që është pjesa e administrative e procesit. Pasi kryen pagesën, drejtohet drejt shkollës ku ai ka studiuar dhe verifikohet nga mësuesit që është I njëjti person. Aty ka dhe kodin e aplikimit, domethënë çdo maturant ka një kod unik aplikimi, I cili duhet ta ruaj për të mbyllur procesin e aplikimit në universitet. Procesi I aplikimit në universitet do të bëhet në fund të muajit korrik, saktësisht në datën 29 korrik hapet portali Volbinia për 6 ditë rresht, është I hapur 24 orë, kështu që nuk ka ngutje ose nxitim për të hyrë në portal për të plotësuar ato themi degët të cilët ai do të studioj. Do të jetë njëtar procedurë, ai do të ketë 10 preferenca, nuk ka rëndësi se si vendos, por mund të vendosë edhe sipas preferencës ti. Në fund të gjitha themi kërkesat që do ketë për universitet, pak a shumë është një numër maturantë që do të jetë rreth 25.000 maturantë cilët aplikojnë për vit për studime universitare. Dhe këto preferenca përpunohen nga sistemi dhe ju dërgojnë universiteteve për të bërë renditjen e maturantëve në bazë të rezultateve që ata kanë pasur si gjatë shkollës ashtu edhe gjatë maturës. Gjatë kësaj kohë maturantët vetë thjesht do të kryejnë procesin të bëjnë verifikim në shkollë dhe pastaj duhet të drejtohen portalit të Ullbenia për të parë themi degët që ata preferojnë. Informacione për këto degë ato kanë si në portalin e Ullbenia, po kanë në portalin e çdo universiteti në faqet website-it të çdo universiteti për degët që ata preferojnë. Në portal kanë mundësi që të informohen pak më shumë sepse për degë të njëjta ku ata dëshirojnë të studojnë mund të bëjnë edhe krahasimin e kriterëve hyrëse, sepse portali ka gjithë krahasimin e kriterëve hyrëse për çdo degë studimi. Gjithashtu në portal gjenden dhe rezultatet e viteve të kaluara, që do thotë gjendet vje e kuqe, ku ka qenë regjistrimi I fundit dhe nota mesatare se rezultatet që ka pasur. Të kenë një ide. Që të kenë një ide që me rezultatet që kanë ja vlen të aplikojnë për atë degë ose jo. Megjithëse mendoj që janë mjaftueshëm preferenca, 10 preferenca që ata të përfitojnë një nga degët ku ata kanë aplikuar gjithmonë mbas rezultateve. Nuk është portali që bën renditjen ose të mundson hyrën. Janë rezultatet. Universiteti është autonom, nxjerr renditjen e tyre dhe ata lëvizin mbas një renditje. Procesi I regjistrimit pastaj do të fillojë në fillim shtator, do të ketë ato fazat 48-orëshe, në mënyrë që të jetë një sistem kaskad që studentët që regjistrohen lirojnë vendet e studimit për ata që vinë më pas, sepse kuptohet që grupi I parë studentëve janë studentë ekselent që mund të ketë fituar edhe 10 degë. Kështu që duke regjistruar ata fillon edhe themi hapet procesi regjistrimit edhe për studentët që ka rezultate pak më të ulta se sa ekselentat. Dhe ky proces do vazhdoj përsëri me 3 raunde regjistrimi. Raundi I parë do të jetë me 7 faza regjistrimi 48-orëshe. Në fund 7 fazave kemi një prap një fazë, një nën fazë 48-orëshe që jepe dispozicion maturantëve që edhe mund të regjistrohen nëse ata shikojnë që janë regjistruar në një degë, po kanë akoma shanse për të ose ka akoma kuota të tjera dhe kanë rezultate më të larta se konkuruesit për të vazhduar garën dhe mund të regjistrohen dhe vazhdojnë raundin e dytë ku do bëjnë një aplikim tjetër, po kjo është një besoj një fazë do ta diskutojmë pastaj në intervistën e ardhshme. Nga ky moment në cilin po flasim deri në shtator, cilat janë datat më të rëndësishme që maturantët duhet të dinë përveç datës 29 korrik që ju përmendët pak më parë? Datat më të rëndësishme këto janë, do të thënë ndërmjet të hënës së kaluar dhe datës 27 korrik, ata mund të kryejnë të procesin e pagesës dhe verifikimit.
duhet të jenë gjithë verifikuar pranë shkollave që të shikojë që aplikanti është personi I vërtetë, domethënë maturanti që aplikon. Dhe pas është kryer ky proces, data 29 deri në datën 3 është koha e mjaftueshme për të bërë aplikimin. Pastaj të bëjnë pushimet që jeta gjatë muajit gusht dhe do të kthehen përsëri në datën 29 kur fillon edhe nxjerrja e rezultateve nga ana e universiteteve. Ato do të jenë publike në datën 30 gusht dhe pastaj do të ketë një ditë për ankesa, që është data 1 shtator që në rast ato nuk janë dakord me renditjen që kanë zënë universitetet dhe pretendojnë që kanë një rezultat më të mirë ose vendodhje më të mirë në atë, mund të shkojnë pranë fakultetit. Në momentin që marrin procesi I ankimimit dhe verifikojnë rezultatet nga universitetet, ato ose certifikohen ashtu siç ka qenë ose ndryshojnë dhe në datën 1 mbyllet lista përfundimtare që është rendita e fundit dhe fillon procesi regjistrimi nga data 2, lista nuk ndryshon më, vetëm lëvizja kuqe deri në fund të procesit. Kjo besoj këto janë datat që do të kushtojnë vëmendje studentët, maturantët dhe gjithsesi ko thash, është mirë që të informohen, domethënë kam informacion të mjaftueshëm si në Ulbenia, ashtu në website-in e universiteteve për t'u informuar për degën që ose për degët që ata preferojnë të studiojnë. E kuptoj. Për sa I përket provimeve të maturës, pati ankimime, duke qenë se pati dhe protesta. Është një proces që nuk e menaxhon rriti akademik shqiptar, është proces që menaxhon QSHA-ja. Me sa di unë, nëse ka pasur kërkesa, ata janë marrë në shqyrtim nga themi institucione kompetente për këtë që. QSHA është institucion me eksperiencë nga 12 vjeçare në procesin e bërës maturës dhe besoj ka mjaftueshëm specialist dhe ekspert për t'i analizuar të ankesa që besoj merë në shqyrtim dhe zidhen. Po përsa I përket rezultateve, qëfarë mund të themi? Duke pasur parasysh dhe që kanë qenë pothuajse 2 vite mësim online, por, dhe duke krahasuar pak dhe me rezultatet e viteve të kaluara. Por rezultatet, përgjithsisht rezultatet e maturës kanë qenë rezultatet të mira, themi. Ne nuk kemi pasur probleme për maturantë që nuk aplikojnë, ose që nuk arrinë të futen në universitet. Kam mjaftueshëm si kuota për të hyrë në universitete. Do të thonë, universitetet në vitet e fundit, qofshin ato publike, qofshin ato private, kanë investuar në kapacitete pritëse për maturantët. Qofshin aula, laborator, biblioteka, po edhe në staf akademik. Kështu që nuk e besoj që ngeljet maturantë I cili do vërtet të studioj pa gjetur vetën në një nga programet ose preferencat e tij. Në rast se ka rezultate, rezultata janë njësoj për të gjithë, domethënë nuk ka lëvizje. Efekti është I njëjtë për të gjithë grupin e maturantëve. Prandaj që besoj nuk ka efekte procesi I maturës shtatore së QSHA-s. Çdo vit kemi pasur maturantë të mirë. Kryesore është që ne t'i mbajmë maturantët që të vazhdojnë studimet në Shqipëri. Dhe të ofrojmë ofertën akademike më të mirë të mundshme. Kjo është, mendoj unë, qëllimi kryesor. Pra, mësimi online dhe gjithë problematikat që ka pasur gjatë pandemisë, a kanë ndikuar dhe kanë pasur efekt të rezultatet e provimeve? Është një proces që do të analizuar nga ekspert. E kam shumë të vështirë që të shikoj në rang kombëtar. Është ende herët, apo... Të thash, është institucion që është asë I cili I bën këto analiza. Ne si rritë akademik me me procesin post-maturës, në basë si vjen rezultatet maturës dhe ne studiojmë. Mësim online është një mësim I vështirë në gjithë botën, më thonë. Është një gjë jo naturale. Aula, klasa kanë qënë në to, po duke pasur parasysh pandemijë dhe shëndetit shkryesori në këtë momente, Besoj që edhe eksperienca e një viti më parë ka arritur që këtë vit mësimi online të jetë në nivel shumë të lartë edhe shumë I përmirësuar sesa në të kaluarën. Duke pasur edhe mësimet e pandemisë, do të ishte mirë që edhe më tej të kishim një miksim të mësimit në klasë dhe online dhe do bëhet pasaj një gjë natyrale për të gjithë. Kam shumë vendesh ku e mundsojnë këtë, sidomos edhe në Shqipëri mund të ishte për klasat e përbashkët atje që mund të kishim mësim online, domethënë janë procese që merren organet kompetente ose institucionet kompetente që është agjësia e sigurimit të cilësisë të arsimit paramëstar dhe qendra shërbimeve arsimore, që janë kryesisht të fokusuar në sistemin e arsimit paramëstar dhe ka ekspertë shumë mirë në këto dy institucione, të cilat mund të ndihmojnë edhe temi rritjen e mëtejshme të cilësisë në të nxënësit online. Cilat do të jenë degët më të preferuara këtë vit? Si gjithmonë kemi ndryshime apo vazhdojmë? Jo, mjekësia besoj do të jetë në top. Duke qenë se ka edhe një numër të jo të reduktuar kuotash, po një numër fiks kuotash në mjekësi.
është dega më më e preferuar e cila themi në dy fazat e para të raundit të parë është e zëvendësuar plotësisht. Ngelin që në degët e mjekësisë përgjithsisht janë të pëlqyera, stomatologjia, infermeria është përsëri trendi dhe jo vetëm Tiranë, po edhe në universitetet e jashtë Tiranës ato të rrethëve, gjithashtu në universitetet private, infermeria pëlqej se duket edhe tregu I punës është më I hapur për këtë. Ngelin gjithmonë degët e informacisë, informatikës, teknologjia, informacione, telekomunikacionet, përgjithsisht shumë preferuara dhe ato kuota të tyre zërohen në 2-3 fazat e para, sepse edhe kërkesa në tregës shumë e lartë. Kështu që do ishte mirë që në këto degë ku vërtet edhe po shkon trendi I zhvillimit edhe kërkon profesionist si brenda ashtu dhe jashtë vendit, të rritheshin mundësitë nga ana e universiteteve me kuota më shumë ose me kapacitet më të larta pritse për të dhënë mundësi maturantës të studojnë në këto degë. Degët klasike pastaj ekonomiku, juridiku, këto ngelin gjithmonë shkencat sociale. Do të ishte preferueshme që të kishte edhe një kërkesë ndritje, sidomos për degët e bujqësisë, duke parë që edhe është një nga fushat prioritare të zhvillimit të vendit. Dhe Universiteti Bujqësor me stadion po bën një punë shumë të mirë për temi reklamuese të mundësive. Po pse ende nuk ka kërkesa që të lartë? Po mbas është ajo temi ka një lloj paragjykimi trendi jo trendi I viteve 90 shqiptar të drejtohemi drejt qytetit dhe duke harruar fshatin ku vjen prodhimi ku kemi prodhime bio ku ka edhe mundësi punësime ne jemi vend që ndër ose më thënë ndër 10 vjeçar kemi pasur një zhvillim bujqësor dhe kemi pasur zona rurale dhe do ishim një të ndihmim të traditë ti ktheheshim përsëri fshatit dhe të shfrytëzonim ato resurse natyrore që kemi për të patur edhe një jetë shëndetshme duke pasur prodhime të mira bujqësore. Dhe për sa kohë këto në këto themin këto drejtime kërkon ekspert mirë, agronom, veterinar, zootehnik, do ishte mirë që të punoj shumë në këto drejtime mbase edhe me shkollat me gjimnazet, me zyrat rajonale për shembull të AKU-s, të sigurisë të ushqimit, ose me themi pushtetin vendor që ta reklamojnë më shumë këto dhe mundësitë e punësimit të këtyre maturantëve që për të kthyer përsëri në ato zona ose nga zonat nga cilat vijnë për të t'i dhënë zhvillim vendit. Domethënë nuk është qëllimi I një vendi që të fokusohen gjithë në kryeqytet, po është një shpërndarje e themi e barazë për hapur në gjithë territorin e kapaciteteve të ekspertëve dhe specialistëve për të zhvilluar gjithë rajonet e vendit. Kështu që do ishte mirë që një pjesë e studentëve ose pjesa e degëve bujqësore të ishte në fokusin e bioteknologjisë, të ishte në fokusin e maturantëve. Po thashë gjithmonë preferenca, familja ndikon, shoqëria ndikon. Kështu që kjo do jetë edhe ndër vite. Degët klasike janë gjithë universitetet e botës, ato nuk shuhen. Por degët e reja, teknologjitë e reja, ato që kanë preferencën në tregun e punës, degët inxhinierisë, gjithmonë duhet të jenë në fokus të maturantëve sepse janë këto degë të cilat janë zhvillim, do të thonë inxhinierët, agronomët, këto hapin vend të punë, këto kanë ide inovatore, këto krijojnë kompani, të cilat mundsojnë si punësimin atyre që kanë një diplomë universitare, po edhe atyre që kanë diplomë profesionale, po edhe të ekonomistëve, juristëve ose profesionet të tjera që janë profesionet e imin ndihmëse të kompanive ose të këtyre ndërmarrjeve të reja. Kemi këtë vit degë të reja që nisin pikërisht në tetor? Për momentin nuk nga lista e degëve që na vjen, sepse gjithë programet e studimit që na vjen nga Ministria e Arsimit, nuk kemi programe të reja, mund të ketë aty këtu në ciklin e dytë, por në programin beshër nuk kam parë që të ketë degë të reja që të sapo hapura. Është dhe kjo, që të hapësh një degë, do të kesh një planifikim shumë të mirë, dhe më thënë, kryesisht janë resurset brënda të njëti universitet që levizën, dhe më thënë, ato degë që janë më pak të preferuar universitetet pas I farkohë, dhe kështë se kanë autonomin, tendojnë që ti mbyllin ose ti për një farkohë ti pezullojnë të degë dhe hapin degë të rejtë të cilat kërkohën ose kombinojnë degë të ndryshme. Ka dhe shumë programe që janë kombinimi I dy degëve të ndryshme për nxënje një program besër. Por janë gjithmonë planifikime që lidhen me, themi, si kapacitetet
akademike, po dhe mundësi financiare të universitetit për të hapur degë të reja. Nga eksperiencat që kemi pasur vitet e mëparshme, degët e reja sa përqafohen? Mirë, sepse degët e reja, jo, degët e reja kur hapen, ata hapen gjithmonë në ato fusha ku ka një kërkesë të ngritje. Domethënë gjithmonë degët e reja, sidomos kur janë degët e reja që kanë edhe temi kërkesë të madhe në treg, emra më kozmopolitan që pëlqejnë nga maturantët, janë degë që preferohen edhe studion gjithmonë. Domethënë, gjithmonë do vinë degë të reja duke ardhur sepse teknologjia, inovacioni, zhvillimi si në Shqipëri po dhe jashtë Shqipërisë vjen kërkesa në rritje. Dhe është gjithë pak a shumë në shumicën e vendeve degët inxhinierike, se këto janë kryesisht degët e reja ose degët e teknologjisë. Janë degë deri diku që përqafohen nga maturantët, por janë degë të vështira, sepse rritet edhe niveli i shkencës së teknologjisë në nivelin më të lartë që kërkon edhe student inteligjent, të mirë përgatitur, dhe nuk janë degë aq të thjeshta. Dhe kjo është, domethënë, nga varet nga grupi maturantëve e të rinjve që do të kërkojnë të kenë një jetë të vështirë studentore, sa e çojnë deri në fund atë. Apo më të lehtë pasaj në profesion, apo më të lehtë gjatë kohës studimit dhe pasaj më të vështirë profesion. Kjo është zgjedhja e maturantëve. Përveç degëve të bujqësisë që ju përmendët pak më parë, cila mund të jetë një ose disa degë të tjera të cilat janë të nënvlefcuara por kanë mundësi shumë të mira në treg dhe për të ardhmen. Edhe mësuesia. Edhe mësuesia është një degë profesioni mirë, profesion nderuar, punë e sigurt, themi sepse nuk ka të bëjë me kompani që mund të rritet, mund të zhvillohen, mund të mbyllen. Edhe mësuesia është një nga degët e preferuara. Kryesisht preferohet nga vajzat, po është një degë që edhe me vendosjen e notës mesatare i ka bërë mirë profesionin sepse arrin të përthithë maturantët, së paku maturantët që kanë rezultate mature të larta. Dhe kjo është gjë më e mirë për vendin sepse është një investim i tanishëm për të ardhmen. Domethënë, ky investim i tanishëm do të vlej për 30 vite të ardhme, do të kemi mësues të mirë që do të nxjerrin brezat e rinj të maturantëve me rezultate akoma më të mira se ato që kemi tani. Do të thonë investimi në degët e në profesionet e mësuesit është nga investimet më të mira që mund të bëjmë neve bashkë edhe me mjekësinë. Do të thonë që të kemi një brez të ri që do të zënësojë mësuesit e sotshëm dhe mjekët e dieshëm. Për mësuesin, cilat janë arsyet pse kërkesat nuk janë dash të larta? Po, mësuesia është një profesion i rregulluar. Do të kemi parasysh këtë që nuk është degët e tjera ku ti mund të kesh një zhvillim. Industria në një moment saktuar ka një zhvillim. Momentalisht, për shembull, ka zhvillim industria energjetike në Shqipëri dhe më të kërkon inxhinier elektronik, elektrike, të tjerë. Ka bujësia dhe mund të ketë kërkesë më të tjera. Mësuesia është një numër caktuar, në disa është popullsia, dihet kush janë shkollat dhe numri maturantëve që hyjnë dhe që dalin, domethënë ka vite që ndryshojnë me numra shumë të vegjël. Kryqë edhe numri mësuesve dihet se sa do jetë. Domethënë kozgjatja e profesionit, po ashtu dihet dhe mundësitë për punësim janë ato mundësi, domethënë profesionet e rregulluara kanë gjithmonë një status të mbrojtur, por mundësit e punësimit janë fikse. Ti do të presë që dikush dalë në pension që të vi mësuesi tjetër, më të një shkollë nuk është e mbyllet, ose të hapesh një shkollë tre, do të kesh arsyes dhe do të kesh rritë të popullësisë. Që prandaj është dhe kjo degë që ata që kërkojnë në konkurenca është e fort aty. Kur shumë për mësues, janë edhe në zënës mesatare të lartë, themi, ose të themi mesatare, dhe këta konkurojnë për aq vende sa hapen ose sa dalin pension. Nuk është sa hapen vende të reja pune në mësuesi. Ka mund të ketë diku shkolla private që mund të hapen, po përsëri pa pasur një rritje cilësore të popullsisë, nuk është se do ketë nevojë për të hapur shkolla të reja ose për mësues. Prandaj është kjo që profesionet e rregulluara siç janë mësuesia dhe këto, dhe kërkesa është brenda një numri të caktuar. Kurse profesionet e tjerë janë profesion në evolim ose edhe në rënë, mund të ketë degë që nuk preferohen më. Dhe në fakt cilat janë këto, cilat janë degët që nuk preferohen shumë ose ka rrezik të pezullohen dhe të mbyllen gjatë këtij viti akademik? Nuk është problemi që ka degë që nuk kërkohen. Duke qenë se ne kemi numër shumë të madh programesh, domethënë oferta akademike është e zgjeruar, janë mbi 560 programe që ofruan nga 39 universitete publike dhe private. Atëherë, brenda këtij numri maturantësh do ketë degë që
nuk preferohen në filan universitet, po dega ekziston. Ka degë që janë hapur, degë të kombinuara që për shkak të gjuhës huaj me një degë mësuesi ose me një degë tjetër turizmi. Janë kombinime të caktuara që bazën në një rajon të caktuar ose në zonë të caktuar nuk ecën. Në një kohë isha, domethënë degë që janë lidhur me një industri të caktuar ose me një jetë profesionale të caktuar. Në një moment këto degë bie kërkesa sepse mund të jenë hapur diku në një qytet tjetër ose një zonë tjetër ku është më atraktive, por nuk është se degët zhduken. Në moment të caktuar ato, dhe prana thash, universitetet e kanë autonominë e tyre që edhe të planifikojnë, kërështikojnë që maturantët në degët caktuar ndër vite nuk kanë interes ose kërkesa bje, atër është e mirë që ato të reformatojnë degët ose të kërkojnë ato drejtime. Duhet të ketë gjithmonë një lidhje shumë të mirë, sidomos në universitetet në rrethe duhet të ketë një lidhje shumë të ngushtë ndërmjet universiteteve dhe shkollave dhe gjimnazeve aty që të mundsohen ose të mundsohen që të përthithin sa më shumë maturant nga ai rajon. Domethënë, jo të gjithë maturantët, ne kemi 6 universitete në rrethe. Kështu që do të ishte mirë që edhe nga zonat, si nga qyteti ku ai ndodhet, po edhe nga zonat për rreth, jo të gjithë maturantët drejtoheshin drejt Tiranës, po edhe drejtohen drejt universitetit të bëshin jo vetëm qendra universitare, por edhe pole zhvillimi ku të kishte edhe qendra inovacioni, edhe mundësia për të krijuar startupe këtyre studentëve, domethënë nëse studentët e shikojnë që këto universitete janë atraktive, edhe në periudhën post studium mbas shkollës, pas universitetit, atëherë ato do të drejtoheshin drejt këtyre universiteteve, them me dëshirë, sepse në rajonin ku je rritur, ku ke familje, miqësinë, shoqërinë, do të jenë preferenca që të vazhdosh më tej. Jo çdo njeri do të përqendrohet në Tiranë. Duke pasur 6 universitete do të ishte gjë më e mirë që këto universitete të ngrihen edhe për te pjesës akademike, thash në pole zhvillimi, pole inovacioni, kërkim shkencor ku të afroshin edhe vetë kompanit për të nxitur edhe ato degët e reja që ju përmend. Domethënë, duhet të ketë një kërkesë nga kompanitë caktuara që detyrohen se që thonë ne kemi nevojë për ekspertë në të tilla fusha dhe ju lutem na përshtasin dhe universitetet duhet të jenë të gatshme që të përshtasin kurrikulat e tyre sipas kërkesave të tregut. Në fundit ne kërkojmë që të nxjerrin specialistë mirë që të punësojnë në profesionet që ata mësojnë. Kjo do të jetë theme ardhme e arsimit si në universitetet e Tiranës, po kryesisht në universitetet rajonale. Universitetet si Durrës, më falni se ndërpresoj. Do të ishte mirë të fokusohemi shumë në turizëm, në pjesët e peshkimit, në navigacion, detari, po e marrë si shembull. Specifikat e caktuara, flora të njëjtën gjë, ato që janë breakdate ose turizmin. Diku Shkodra si Gjirokastër më zhvillon degë në pjesën e arkeologjisë, arkitekturës, një turizëm, ekoturizëm. Kurësish do t'ikin drejt atyre degëve ose të përshtasin programe drejt atyre programe të cilat ka, themi, mundësi zhvillimi ose ka, janë fokus të rajoneve. Një degë që të përmendur shumë janë dhe degët profesionale. Programet dyveqar profesionale janë nga programet e mira dhe cilësore që ka filluar të rritet dhe kërkesa. Vrej, dhe më dhe që nga viti, para 4 vite që janë futur programet e para dyveqarë, dhe më sot kemi gati një dyfishim drejt trefishimit të numrit të maturantëve që drejtohen drejt programet dyveqare, sepse janë programet mira që të nxjerrin drejt në profesion, dhe duke, në përton, edhe themi profitime financiare pastaj janë të drejtë për drejta, sepse nuk ti hynë tregun e punës dhe fillon rritës dhe nga ana profesionale, vërësit ambicjes pastaj. Kjo që është për të mëmbën dhe degët dyveqare, të cilat janë të prapër gjërësisht si në mësetet rajonale, në shumë mësetet private, diçka më pak në mësetet tradicionale si Tirana, Politekniku, që të cilët kanë mjaftushën kapacitete për të nxjerë student me bachelor master dhe kanë edhe ciklin e dytë dhe të tretë dhe kanë fokus në kërkimin shkencor dhe mbase nuk e kanë atë, themi,
interes të rritur për kërkesë në programe dyvjeçare. Unë uroj shumë suksese të gjithë maturantëve të cilët do të aplikojnë për universitet. Ndoshta kanë edhe 3 javë kohë për ta menduar nëse nuk e kanë vendosur ende. Unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë, besoj që I kanë ndihmuar shumë ata të cilët janë ende në dyshim dhe nuk e kanë vendosur se çfarë degësh do të vendosin tek ajo lista me 10 zgjedhje. Faleminderit shumë që ishit me ne këtë mëngjes. Faleminderit.